Në qik debat. Po pa tjetër se na e presidista erdi. Këthim për gjithje, letër porosis ka ardhur. Të të shpjegoj se çfarë theme nuk ka ardhur. E di unë që të kam lexuar. Kur bëm 4... Një nga ata që ke përgjuar t'jam dhe unë. Po e di. E di. Edhe pa të dhëna të dhëna të dobishme. Po nuk ka kaluar 20 vjet, kur kaloj 20 vjet do ta tregoj. Nuk ka, kam dosje. Ti ma ke dhënë. Po. E, okay, kështu që. E kam lexuar që më kanë përgjuar. Kur unë kërkoj 4 pika në letër porosi dhe ti si shtet në kuadër të drejtës tënde politike, sepse letër porosia është dhe një vullnet politik, i një shteti është normale, nuk më përgjigjesh për 4, por më përgjigjesh për 2, sigurisht që nuk është e plot përgjigja letër porosisë. Është tjetër mos përgjigja e plot dhe është tjetër nuk ka ardhur, se janë dy gjëra të ndryshme. Nuk ka ardhur e përgjigje që i është kërkuar. Po dakord, po ka ardhur. Ka ardhur, ne dakord bëjmë gjithandej po. Ka ardhur edhe me veprimet simuluese me qenë se Zoti Baçi ikim të vend me veprimet simuluese. Prokuroria e Vlorës e nisi procesin për arsyeën e thjeshtë se në fakt më falni që duhet të shpjegoj diçka në parantezë, jo për asnjë problem. Për mua procedura duhet ishte shumë e saktë që të shkonim në vendimin e sotëm. Megjithatë, unë për të patur efektin e kundërshtimit po ju them. Këto veprime bën me autorizim dhe nën mbikëqyrjen e prokurorit që kontrollon hetimet ose të prokurorit që ka në juridiksion territorin ku do të zhvillohet veprimi. Kjo pjesë e dytë e fjalisë nënkupton që në rast se dosja do të shkojë për kompetencë në SPAK, veprimet e kryera deri në atë moment janë veprime të vlefshme dhe të lishme. Unë po vazhdoj të them diçka tjetër. A u thellua prokuroria e posaçme, a u thellua gjykata të kuptoj që neni 294A ka dhe një paragraf të tretë ku thuhet nuk duhet provokuar një akt kriminal duke shtyr një person të kryej një krim. Ky është thelbi i tërë procesit që duhet mos ishte i kontestueshëm. Prokuroria dhe gjykata t'i shkonte deri në fund, dhe që t'i shkonte deri në fund duhet hetonte në kuptimin e drejtë për drejtë të fjalës personin që ka lidhur marrëveshjen me policinë. Është një person i besueshëm, është një person që është marrë gjithmonë me shitblerje votash. Fredi Beleri a kishte të dhëna që dhe në zgjedhje të tjera kishte marrë me shitblerje votash. Të gjitha këto do të sillin një përgjigje për provokimin apo jo të vetes. Vesh që Fredi Beleri po blen votat në përjetet sociale dhe në media, thot. Po pra, ky është vlerësimi që unë po them. Hapim tabulatet. Ky zoti Rama, që e kapi, e peshkoj zoti Beleri, e ka marrë 28 herë në telefon. Dhe ky 28 herë është nuk ishtë përgjigjur. Okay, ne me këto vetë kjo përgjigje që unë kam. Po, mi kërin shpra. Ti nuk mund ta kuptosh më, di çka ka ndodhur apo jo.